të nderuar zëvendës kryeministra, ministra e zëvendës ministra, të dashur qytetarë, mirë se po takohemi në këtë mbledhje të rëndësishme, ditë të shënuar, javë historike. Në ditën ndërkombëtare të grave, të gjitha grave, nderojmë sukseset që ato i kanë arritur historikisht. Sot e çdo ditë nderojmë kontributin e grave që nuk janë më, dhe luftojmë bashk me gratë dhe vajzat për më shumë të drejta e barazim. Qeverisja jonë mbetet e përkushtuar ndaj politikave demokratike e sociale, që lehtësojnë barrën e padrejtësive që gratë mbajnë mbi supët e tyre. Vazhdojmë përpjekjet dhe betejen për barazi shoqërore, për barazi gjinore. Prej shtëpisë e deri te institucionet, le ta bëjmë Kosovën më të barabartë. Gëzuar 8 marsi, dita ndërkëmtare e grave. Sot nderojmë e kujtojmë edhe kontributin e grave në luftën shërimtare dhe përgjatë gjithë historiso. Nuk harrojmë dhimbjen e madhe që nuk kalon dhe një flak të madhe që shteti e ka obligim që ta shërojë. Po e vazhdojmë procesin e aplikimit për njohje të statusit të mbjetuarave dhe të mbjetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës. Një proces i rëndësishëm për historinë dhe shtetin tonë dhe një prej parakushteve të ndërtimit të paqes së qëndrueshme në vend. Nderojmë rolin e pazëvendësueshëm të mbijetuarave të cilët kanë folur publikisht për rastet e tyre, e veçanërisht Vasfije Krasniqi Gudman, që vazhdon të jetë avokuese e zëshme në vendin tonë dhe ndërkombëtarisht. Me 5, 6 dhe 7 mars, së bashku përkujtuam epopen e ushtrisë shkrimtare të Kosovës dhe heroizmin lartësues të familjes Jashar. Dje në ditën e 3 të epopesë të UÇK-s, në ditën e mësuesit e kujtuam Shaban Jasharin edhe si mësues. 7 marsi, kjo datë shprehje e dijes, e dashurisë për dheun dhe për historinë, për shkencën dhe për artin. Dia kryesore e mësuesit është të zgjoj pasionin të nxënësit. Dhe me këtë motiv ne urojmë mësuesve misionin e tyre të përkryer. Ushtria e dijes dhe ushtria e mbrojtjes, këto janë dy momentet e vetëdijes gjithnjerëzore e mbarkëmtare. Lavdi mësuesve dëshmor që na trashëguan përmes sakrificës shkollën, vendin më sublim ku themelohet ndërgjegja e një jete të tërë. Në përmbyllje të 25 vjetorit të epopesë, sot në mbledhjen e 132 të qeverisë së Republikës së Kosovës, që në pikën e parë të rendit të ditës, do të kemi para vetes vendimin për aprovimin e kushteve për shpalljen e procedurës së prokurimit për projektin e kompleksit memorial Adem Jashari në Prekaz. Si qeveri e kemi trajtuar me prioritet të lartë dhe kujdes të veçantë kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz. Që prej themelimit të Komitetit Ndërministror në 2021, vetëm një muaj pas formimit të qeverisë pra, kemi ecur me hapa të sigurt drejt mbrojtjes së vlerave dhe zhvillimit të masterplanit për kompleksin memorial. Vitin e kaluar jemi kujdesur që të konsolidohet gjendja fizike e ndërtesave në këtë kompleks, e fal ndërhyrjeve emergjente, gjendja e sigurisë së ndërtesave të rrezikuara brenda kompleksit është përmirësuar. Kompleksi memorial është pasqyrë jonë, pasqyrë me të cilën e shohim vetën tonë, për mes së cilës na shohim të tjerët, aty e gjejmë lavdinë e djeshme, forcën për nesër. Me këtë projekt do të jetësojmë vizionin e përbashkët të përfaqësimit të drejtë të duhur të historisë, heroike, sakrificës së papërsëritshme dhe kontributin e pashoq të familjes Jashari për çlirimin e vendit tonë. Të dashur qytetar, të nderuar kolegë të qeverisë, në këtë mbledhje të sotme do të kemi edhe një projekt ligj të rëndësishëm nga Ministria e Shëndetësisë për sigurimin e barnave me kostët të përballueshme për qytetarët tonë. Sepse barnat, përveç se duhet të jenë të disponueshme, duhet të jenë edhe të përballueshme. Nuk mjafton që ato të jenë në raftet e barnatoreve, nëse nuk janë në sirtaret e shtëpive tona. Nuk mjafton që të ketë farmacisti nëse nuk i ka pacienti. Na duhen të dyjat, pakursyer shëndetin dhe pakursyer gjepin.
Ju faleminderit e tani vazhdojmë me pikën e parë të rendit të ditës së mbledhjes së sotme, shqyrtimi i propozim vendimit për aprovimin e kritereve, kushteve për shpallin e konkursit, si dhe procedurat aplikimit të përzgjedhjes së projektit për kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz, për më shumë e ftoj ministrin e kulturës dhe ministrin e sportit, zotëri Hajrullah Çekun, që ta merë fjallë. Faleminderit, kryeministër. Duke u bazu në vendimet nga mbledhja fundit e Komitetit Ndërministror për Koordinimin e Procesit, për zgjedhjen e projektit dhe monitorimin e zbatimit të projektit për kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz, ku është aprovuar në parim detyra projektuese për përgatitje në konkursit ndërkombëtar për projektin e kompleksit memorial, dhe Komiteti Ndërministror në përputhje me ligjin për këtë kompleks memorial, kishte mandatuar Agjencinë për Menaxhimin e Komplekseve Memoriale në mbështetje nga Ministria e Kulturës dhe Ministria e Mjedisit, Planifikimit Arsinor dhe Infrastrukturës, që në përputhje me mandatet dhe përgjegjësitë e tyre të fillojnë me zbatimin e hapave përkatës në lidhje me shpallin e konkursit për hartimin e projektit, respektivisht master planit për të kompleks memorial. Ministria e Kulturës, në koordinim dhe bashkëpunim të ngusht me Agjencinë, kanë ndërmarë hapat përkatës për përgatitjen e procesit të shpalljes konkursit, me theks të veçantë në përcaktimin e kushteve dhe kritereve për shpalljen e këtij konkursi. Në përputhje me ligjin për kompleksin memorial dhe ligjin për prokurimin publik të Republikës së Kosovës, Ministria e Kulturës në bashkëpunim me Agjencinë për Menaxhimin e Komplekseve Memoriale kanë propozuar kushtet dhe kriteret për shpalljen e konkursit, të cilat zbërthejnë në kushtet ligjore dhe administrative, kushtet mbi mundësit teknike dhe profesionale dhe kushtet financiare. Këto kushte janë mbështetur me kërkesat plotësuese, kërkesat mbi përshtatshmërinë profesionale, kërkesat mbi gjendjen ekonomike dhe financiare, kërkesat mbi mundësit teknike dhe profesionale, kontratat, fuqia profesionale, dokumentacioni teknik që duhet dorëzohet dhe plani dinamik i holësishëm për zhvillimin e dokumentacionit teknik përkatës. Kushtet dhe kriteret për shpallin e konkursit ndërkombëtar për projektin e kompleksit memorial Adem Jashari në Prekaz janë elaboruar në holësi në dokumentacionin e dosjes së tenderit që përbëhet nga dosja, shtojca teknike dhe përmbledhja e tekstit të konkursit, dhe gjitha këto janë të bashkangjitura në propozim vendimin që e kemi sot në shqyrtim. Prandaj, duke konsideruar rëndësinë e këtij projekti dhe gjithë angazhimin dhe punën që është bërë deri tani, ju ftoj gjithëve që ta miratoni dhe të na autorizoni për të vazhduar më tutje me shpalljen e konkursit ndërkombëtar. Ju faleminderit. Faleminderit, ministër Çeku. A do fjalën dikush për diskutim? Atëherë ju ftoj pa miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e dytë është aprovimi e ekstraktit të proces verbali dhe transkriptit nga mbledhja 127 dhe ekstraktive proces verbali nga mbledhjet 125 dhe 126 elektronike korrespondues të Qeverisë Republikës Kosovës. Këto janë shpërndarë në mbledhjen e 130 të datës 22 shkurt 2023. A ka dikush ndonjë vërejtje? Me që jo, atër ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e tretë është shqyrtimi projekt ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit nr. 04/L/054 për statusin dhe të drejtët e dëshmorëve, invalidëve, veteranëve, pjesëtarëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës, personat e dhunuar gjatë luftës, viktimave civile dhe familjarëve të tyre, i ndryshuar dhe plotësuar me ligjin nr. 04/L/172. Me këtë projekt ligj, ne vazhdojmë proces në aplikimit për njohje statusit të mbjetuarve dhe të mbjetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës. Nga këtu u bëj thirrje të mbjetuarve dhe të mbjetuarve që të aplikojnë dhe të realizojnë të drejtën e tyre të garantuar me ligj në një proces i cili është konfidencial. Të mbjetuarit të dhunës seksuale, gra e burra, kanë nevoj për drejtësi. Kanë nevoj edhe për përkrahjen tonë shoqërore për të luftuar stigmën me të cilën ende përballen. E ftoj ministrin e financave, punës dhe transfereve, zotëri Kuran Muratin, që ta merr fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar koleg. Ligji
04-L-054 për statusin dhe drejtat e dëshmorve, invalidve, veteranve, pjestarve të UÇK-së, personat e dhunuar gjatë luftës, viktimave civile dhe familjarve të tyre, ka filluar të zbatohet në vitin 2018 me funksionalizimin e Komisionit Qeveritar për njohjen dhe verifikimin e statusit të personave dhunuar gjatë luftës. Bazuar në ligjin e fjalë, gjithë personat të cilët kanë përjetuar dhunë seksuale gjatë luftës kanë pasur mundësin që të parashtrojnë kërkesë për njohjen e statusit të viktimës dhunës seksuale gjatë luftës deri më datën 5 shkurt të këtij viti, dhe me njohjen e statusit mundësohet edhe drejta në mbështetje dhe beneficione tjera të përcaktuara në këtë ligj. Megjithatë, duke konsideruar ndjeshmërinë dhe kompleksitetin e trajtimit të rasteve të dhunës seksuale dhe njëkohësisht faktorët shoqërorë të cilët mund të ndikojnë rastet e tilla që të hezitojnë të lajmërohen në organet kompetente, e po ashtu marr parasysh edhe faktin e vështirësive të krijuara përgjatë pandemisë, ku është pamundësuar lëvizja e lirë apo ka qenë kufizuar, e kemi vlerësuar që është e domosdoshme që ky afat të shtyhet edhe për 2 vite të tjera. Pra aplikimi për njohjen e statusit për gjithë personat që kanë përjetuar dhunë seksuale gjatë luftës të vazhdohet edhe për 2 vite tjera, më konkretisht deri më datën 15 maj të vitit 2025. Marë parasysh rëndësinë veçantë të këtij propozimi projekt ligji që gratë dhe burrat që kanë qenë viktima të dhunës seksuale gjatë luftës të drejtohen tek organet kompetente, ju ftoj që ta mbështesni. Faleminderit. Faleminderit ministër Murati, do flasim diku për diskutim. Atë kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e katërt është shqyrtimi draftit të planit kombëtar për zhvillim. Në përmjet këti plani, synojmë që qeverisja jonë të jetë transformuese, të rrisim cilësin e jetesës për qytetarët, të ngrisim mirëqenjen e tyre, dhe të kemi zhvillim të qëndrueshëm edhe për gjeneratët e ardhshme. Në qendër të këtij plani është qytetari i cili kërkon punë drejtësi dhe janë institucionet tona të cilat kërkojnë forcim dhe qëndrueshmëri. E për ta bërë këtë, kemi nevojë ta kthejmë besimin e qytetarëve në drejtësi nëpërmjet reformave në sistemin e drejtësisë, si dhe nëpërmjet investimeve që krijojnë vende të reja të punës me pagë të dinjitetshme. Njëkohësisht duhet të krijojmë fuqi atraktive punëtore me shkatësi e dije të cilat kërkohen në tregun e punës. Andaj reformat në arsim duhet të jenë të tilla që mundësojnë talentin dhe dijen të evoluojnë së bashku dhe të përgatisin të rinjtë për punët që janë në këtë dekadë dhe ato të cilët do të pasojnë në dekadën e ardhshme. Strategjia dhe plani për zhvillim 2030 është dokumenti kryesor orientues afatgjatë për qeverisjen tonë. Për këtë qëllim është domosdoshme që secila ministri, secili zyrtar publik dhe secili institucion qeveritar të di se cili është roli dhe kontributi i tyre. Transformimi shoqëror nuk do të bëhet pa planifikim të kujdesshëm dhe të mirëfillt. Plani kombëtar për zhvillim 2030 do të jetë një mjet reforme për politikë bërje të fuqishme dhe natyrisht se i orientuar drejt rezultatit. A do fjallim dikush për diskutim? Atëherë ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e pestë është shqyrtimi draftit e deklaratës e prioriteteve afatmesme të qeverisë 2024-2026. Qëllimi i kësaj kornize është të vendosë disiplinë të mëtejme në mënyrë se si bëhet planifikimi dhe se si mekanizmat e menaxhimit sigurojnë zbatimin e asaj çfarë është planifikuar, si dhe monitorimin e raportimin përkatës. Po aq e rëndësishme është edhe fakti se procesi buxhetor duhet të përdorë informacione e planifikimit si piknisje për hartimin e kornizës afatmesme të shpenzimeve dhe më pas buxhetin vjetor si të harmonizojë atë me kufizimet buxhetore. Ju ftoj për miratim edhe të kësaj deklarate. Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e gjashtë është shqyrtimi propozim vendimit për rekomandimin për emrim të drejtorit të përgjithshëm të policisë së Kosovës. Policia e Kosovës, duke qenë një nga institucionet më të besuara në vend, është e domosdoshme të vazhdoj pandërprerje për mbushjen e misionit saj. Pra të ofrojë zbatim të ligjit në mënyrë profesionale, efektive dhe efikase. Ministria e Punëve të Brendshme në pajtim me legjislacionin për policinë e Kosovës ka zhvilluar procedurat për plotësimin e pozitës së drejtorit përgjithshëm,
të policisë me qërast i ka propozuar qeverisë kandidatin për emrim në këtë pozitë, për shfar eftoj zëvënës ministrin e punëve të prëndshme, zotëri Bardhull Dobrën, që ta mërë fjallën. I nderuar kryeministër, të nderuar zëvënës kryeministra, ministra dhe zëvënës ministra, më lejoni që të propozoj para jush propozim vendimin nga Ministria e Punëve të Brendshme për kandidatin e propozuar për emrim në pozitën e drejtorit të përgjithshëm të policisë të Kosovës. Si që tha, në pajtim me dispozitat ligjore të ligjit për policinë, Ministria e Punëve të Brendshme ka zhvilluar procedurën e rekrutimit për pozitën drejtori përgjithshëm i policisë të Kosovës me qëllim të plotësimit të vendit të lirë të punës. Në konkursin e shpallur kanë aplikuar gjithsej 5 kandidat, dorso 4 kandidat kanë hyrë në listë të ngushtë dhe janë ftuar për të marrë pjesë në intervistë. Pas vlerësimit profesional nga Komisioni për emërimet të larta në polici, ministrit të punëve të brendshme nga ky komision i janë rekomanduar 3 kandidat me vlerësimin më të lartë sipas radhës në vijim: Gazmend Hoxha, Granit Fetahu dhe Bahri Shalhi. Në pajtim me kompetencën si pas ligjit të policisë, Ministria Punve të Brendshme, përkatësisht Ministri si titular i saj, i propozon qeverisë si kandidat për pozitën e drejtorit të policisë, zotri Gazmend Hoxha. Duke pasur parasysh rëndësinë e veprimtarisë së policisë së Kosovës, detyrat si dhe aktivitetet që kjo agjenci e sigurisë baton, kërkoj nga ana juaj miratimin e propozim vendimit dhe të kandidatit për emrim si dhe rekomandimin e ti pranë kryeministrit për pozitën e drejtorit të policisë. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Faleminderit zëvendës ministër Dobra. Atëherë ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet pika e 7 është shqyrtimi propozim vendimit për themelimin e Komisionit për vlerësimin e sistemeve shtetërore të informacionit dhe komunikimit me rëndësi strategjike, me hyrjen në fuqi të ligjit për pagat në sektorin publik, janë nxjerrë dhe aktet nënligjore për zbatim të tij, rregulloria për ekspertët përcakton identifikimin e sistemeve shtetërore të informacionit dhe ato të komunikimit me rëndësi strategjike. Për të realizuar këtë proces, parashihet themelimi i Komisionit Qeveritar që do të bëjë vlerësimin e sistemeve dhe do t'i paraqes qeverisë për aprovim listën e ekspertëve. E ftoj zëvendës ministrin e punëve të brendshme edhe një herë, zotëri Bardhull Dobrën, që të merr fjalën. Faleminderit, të nderuar kryeministër. Me qëllim të intensifikimit të punës së mbetutjeshme dhe reformimit apo kalimit nga sistemi i vjetër i pagave në sistemin e ri, referuar ligjit nr. 08/1996 për pagat në sektorin publik, është ndjerë rregulloria nr. 19/2023 për ekspertët. Si pas kësaj rregulloreje, Qeveria Republikës së Kosovës emëron Komisionin për vlerësimin e sistemeve shtetërore të informacionit dhe komunikimit me rëndësi strategjike me këtë përbërje. Një përfaqësues nga Ministria Përgjegjëse për Administratë Publike, një përfaqësues nga Ministria Financave dhe një përfaqësues nga Zyra e Kryeministrit. Ne tashmë si koordinues i këtij procesi kemi pranuar propozimet për anëtar të këtij komisioni. Komisioni për vlerësimin e sistemeve shtetërore të informacionit dhe komunikimit me rëndësi strategjike është përgjegjës të pranojë dhe shqyrtojë kërkesat e dërguara nga institucionet si dhe të bëjë vlerësimin e tyre. Si rezultat i kësaj, propozoj miratimin e propozim vendimin për themelimin e këtij komisioni. Andaj, duke marrë në konsiderat rëndësinë e këtij procesi, kërkoj nga ju miratimin e vendimit të propozuar. Ju faleminderit për vëmendjen. Faleminderit, do fjalën dikush për diskutim? E kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e 8 është shqyrtimi propozim vendimit për rizgjatin e mandatit të drejtorit të përgjithshëm në Agjencinë e Kosovës për akreditim në kuadër të Ministrisë Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit. Propozim vendimi për rizgjatit të mandatit vjen bazuar në performancën e treguar nga drejtori Gashi në menaxhimin e Agjencisë Kosovës për akreditim, i vlerësuar nga Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit. Për më shumë hollësi e ftoj zëvendës ministren e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit, zonjen Edona Maloku Bërdynaj. Faleminderit shumë. I nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar anëtar të kabinetit qeveritar, fillimisht më lejoni që të gjitha agrave prezente këtu dhe atyre që po na ndjekin të uroj gëzuar tetmarshin.
Tani me lejoni të prezentoj para jush propozim vendimi nga Ministria e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit për zgjatjen e mandatit për drejtorin e përgjithshëm të Agjencisë Kosovës për akreditim, zoti Naim Gashi. Gjatë 3 viteve të mandatit të tij, zoti Gashi ka pasur performancë shumë të mirë në drejtimin e AK-s. Ndonë se ka filluar punën në periudhën e pandemisë, ai ka arritur të menaxhojë me sukses procesin e akreditimit të programeve akademike dhe institucioneve të arsimit të lartë për 3 vite me radhë. Të gjitha raportet vendore dhe ndërkombëtare, përfshirë edhe 3 raportet e Komisionit Evropian për Kosovën, e prezantojnë si shumë kredibile, profesionale dhe të pavarur punën e Agjencisë së Akreditimit. Zoti Gashi ka dorëzuar vazhdimisht në mashti raportet vjetore të punës dhe planet e punës për vitet vijuese, të cilat kanë marrë aprovimin dhe përkrahjen e ministrisë. Krahas punës menaxheriale dhe profesionale në ngritjen e imazhit të AK-s brenda vetit, zoti Gashi ka bërë punë të mirë edhe në ndërkombëtarizimin e këtij institucioni. Sot AK është partner serioz dhe i respektuar e institucioneve homologe në rajon Evropë të SBA. AK është binjakzuar me agjensinë homologe të Austrisë, ndërsa si rezultati punës së suksesshme dhe plotësimit të kritereve, Agjencia e Akreditimit vitin e kaluar ka marrë statusin affiliate në rjetin evropian të agjensive për sigurimin e cilësisë. Zoti Gashi ka përpiluar edhe një plan dinamik për antarësimin e plot në ENKA, pra në këtë rjet, për çka mashtet e qeveria jonë kanë ofruar përkrahjen e plot. Si rezultat i krijimit frymës bashkëpunuese, Agjencia e Akreditimit ka përfituar nga projektet e donatorëve ndërkombëtar në avancimin e politikave dhe në ngritjen e kapaciteteve. Një arsye tjetër për këtë propozim është edhe koezioni nacional dhe bashkëpunimi me të gjitha palët që po bën AK për ngritjen e cilësisë dhe eliminimin e dukurive negative me të cilat është përballur agjencia në të kaluarën. I nderuar kryeministër dhe të nderuar anëtar të kabinetit qeveritar, ju lutem që bazuar në këto që u tha, të miratoni propozim vendimin nga mashti për zgjatje të mandatit të zotit Gashi si drejtori përgjithshëm i Agjencisë së Kosovës për akreditim. Ju faleminderit shumë. Faleminderit, a do fjallë një kush për diskutim? Atëherë ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika 10 është shqyrtimi propozim vendimit për shqyrtimin e më tejmë të kërkesës për shpronësim për interes publik të pronave të paluajtshme të cilat preken nga realizimi i projektit zgjerimi rrugës nasionale N9 Kiev Zahaq, segmenti Kiev Dolc, zona katastrale Kiev, komuna Malishev dhe zonat katastrale Çabiç, Zabërç, Glarev, Dresnik, Gremnik dhe Dolc të komunës Klinës. Me miratimin e këtij propozim vendimi, Ministrisë për Mjedis, Planifikim Hapësinor dhe Infrastrukturë i hapet rruga që të fillojë me ekzekutimin e punëve në këtë rrugë me rëndësi të madhe për rrofshin e Dugagjinit. E ftoj zëvendës ministrin, zotëri Hysen Dulmishen, që ta merr fjalën. Faleminderit, i nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, ministra, zëvendës ministra. Departamenti i shpronësimit në kuadër të Ministrisë së Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës me datë 12.01.2023 nga Departamenti i Infrastrukturës Rrugore në mënyrë zyrtare përmes shkresës protokollit numër 108/23 ka pranuar kërkesën për shpronësim për interes publik të pronave të paluajtshme të pronarëve dhe zotëruesve të interesit, të cilat preken nga realizimi projektet zgjerimi rrugës nacionale N9 Kiev Zahaq, segmenti Kiev Dolc, zona katastrale Kiev, komuna Malishev dhe zona katastrale Çabiç, Zabërç, Glarev, Dresnik, Grebnik dhe Dolc të komunës Klinës, sipas tabelave të bashkangjitura këtij propozim vendimi. Departamenti i shpronësimit, pas përfundimit të procedurave, ka konstatuar për mbushjen e kushteve ligjore të nerit 3.4.8 dhe 24 të ligjit për shpronësimin e pronës së paluajtshme dhe kërkon nga Qeveria e Republikës së Kosovës të nxjerrë vendim me të cilën miratohet shqyrtimi i mëtejm i kërkesës për shpronësim për interes publik të pronave të paluajtshme të pronarëve dhe zotëruesve të interesit, të cilat preken nga realizimi i projektit zgjerimi rrugës nacionale N9 Kiev Zahaq. Pas miratimit të vendimit, Departamenti i shpronësimit do të mbajë dëgjimet publike lidhur me shpronësimin e këtyre me pronarët, zëtruse dhe pretendusë të pronave të paluajtshme, të cilat preken nga procesi i shpronësimit.
Po ashtu, pas mbajtjes së dëgjimit publik, Departamenti Shpërndimit do t'i propozojë Qeverisë së Republikës së Kosovës që të miratojë një vendim preliminar mbi ligjshmërinë e shpërndimit të propozuar brenda 30 ditëve kalendarike mbas përmbushjes së kushteve të përcaktuara me nenin 9 të ligjit numër 03/L-39 për shpërndimin e pronës së paluajtshme me ndryshimet dhe plotësimet e bëra me ligjin numër 03/L-205 lidhur me organizimin e dëgjimeve publike. Miratimi i këtij propozimi vendimi është shumë i nevojshëm dhe ju ftoj që ta miratoni, gjithashtu ju njoftoj se pas miratimit të këtij vendimi ne më njëherë sot do të fillojmë procedurat e prokurimit për fillimin e ndërtimit të rrugës Kiev-Dov. Faleminderit. Faleminderit zonës ministër Durmishi. A do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit. Kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Në vijim është ngjajshëm shqyrtimi propozim vendimit përfundimtar për shfrytëzim për interes publik të pronave të paluajshme e shoqërore, kooperativa, bujqësore, podujev, të cilët janë të nevojshme për realizimin e projektit ndërtimi i zonës ekonomike industriale, zona katastrale Livadic, komuna Podujevës. Me miratimin e këtij vendimi, komuna Podujevës do të fillojë me zbatimin e projektit ndërtimi i zonës ekonomike industriale. Projekti është shumë i rëndësishëm që të ndikojë në rritjen e zhvillimit ekonomik të vendit në mënyrë direkte. Andaj edhe për këtë propozim vendim për shpronësim, e ftoj edhe një herë zëvendësministrin e Ministrisë së Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës, zotëri Hysen Durmishin, që ta merr fjalën. Faleminderit kryeministër. Departamenti i Shpronësimit në kuadër të Ministrisë së Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës me datë 01/02/2023 në mënyrë zyrtare përmes shkresës protokolli numër 465/23 shkresë për cilësi e aktit të vlerësimit ka pranuar nga zyra për vlerësimin e pronës së paluajtshme e cila funksionon në kuadër të departamentit të tatimit në pronë Ministria Financave, Punës dhe Transfere dhe aktin e vlerësimit të pronave të paluajtshme ish shoqërore kooperativa bujqësore Podujev, të cilat janë të nevojshme për realizimin e projektit ndërtimi i zonës ekonomike industriale zona katastrale Livadic komuna Podujevës sipas tabelave të bashkangjitur këtij vendimi. Për shpronësimet për nevojat realizimit projekteve të komunës Podujevës, me propozimin e Departamentit të Shpronësimit, Qeveria Kosovës ka miratuar vendimin numër 18/102 të datës 26/10/2022 për miratimin e kërkesës për shpronësim dhe vendimin preliminar numër 33/116 të datës 28/12/2022 për shpronësim. Andaj pas plotësimit kushteve të përcaktuara me nenin 19/44 të ligjit për shpërndarjen, i propozon Qeverisë së Republikës së Kosovës që të nxjerrë vendim me të cilën miratohet vendimi përfundimtar për shpërndarjen për interes publik të pronave të paluajtshme ish shoqërore kooperativa bujqësore Podujev, të cilat janë të nevojshme për realizimin e projektit ndërtimi zonës ekonomike industriale zona katastrale Livadic komuna Podujev sipas tabelës së bashkangjitur këtij vendimi. Miratimi i këtij vendimi përfundimtar është shumë i nevojshëm dhe ju ftoj që ta miratoni. Faleminderit. Faleminderit zonës ministër Durmishi. A do të fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit. Kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet. Pika 11 është shqyrtimi i draftit të planit për harmonizimin e ligjeve të veçanta me ligjin për procedurën e përgjithshme administrative. Pjesë e procesit të reformës administratës publike është harmonizimi ligjeve të veçanta me ligjin për procedurën e përgjithshme administrative. Miratimi i këtij plani është hapi i parë drejt fillimit të zbatimit të fazës së dytë për harmonizim të legjislacionit me ligjin përkatës. E për më shumë e ftoj zëvendës ministrin e Ministrisë së Punëve të Brendshme zotëri Bardhul Dobrën që ta merr fjalën. I nderuar kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, të nderuar ministra dhe zëvendës ministra, reforma legislative në kuadër të administratës publike mbetet një nga prioritetet kyçe të Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe objektivi programit të qeverisë. Në kuadër të kësaj reforme, si pjesë substanciale e saj, është edhe procesi i harmonizimit të ligjeve të veçanta me ligjin për procedurën e përgjithshme administrative. Me qëllim të intensifikimit të punës së mëtutjeshme dhe në mënyrë që ligjet e veçanta, të cilat janë në kundërshtim me ligjin e procedurës së përgjithshme administrative, të harmonizohen sa më shpejt,
Ministria e Punëve të Brendshme e propozon planin e harmonizimit i cili parashije të zbatohet në dy vite radhase. Në vitin e parë parashijen të harmonizohen rreth 97 ligje të veçanta, dërsa në vitin e dytë 84 ligje. Andaj, duke marrë në konsiderat rëndësinë e harmonizimit të këtyre ligjeve me ligjin për procedurë përgjithshme administrative dhe rolin që ka në kuadër të reformës, propozoj miratimin e planit për harmonizim të ligjeve të veçanta me ligjin për procedurë përgjithshme administrative. Ju faleminderit për vendimin tuaj. Faleminderit zonës ministre Dobra, do fjalën dikush për diskutim. Kush është për? Faleminderit. Kundër, s'ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika 12 është shqyrtimi i draftit të koncept dokumentit për dhënien në shfrytëzim dhe këmbim të pronës së paluajtshme të komunës. Aprovimi i këtij koncept dokumenti si dokument i rëndësishëm strategjik do t'i paraprij plotësim ndryshimit të ligjit, përmes kësaj politike pritet të ketë ndikim në zhvillimin ekonomik dhe në rritjen e vlerës së pronës së paluajtshme të komunës. Për më shumë e ftoj ministrin e administrimit për shtetin lokal, zotëri Albert Krasniqin, që ta merr fjalën. Faleminderit kryeministër, i nderuar kryeministër, zëvendës kryeministra, ministra, zëvendës ministra. Ministria e Administrimit për Shtetin Lokal, në përputhje me mandatin e saj ligjor, në kuadër të agjendës legislative të vitit 2023, ka paraqitur koncept dokumenti për dhënien në shfrytëzim dhe këmbim të pronës së paluajtshme të komunës. Në këtë koncept dokument është definuar qëllimi dhe shfrytëzimi efektiv i pronës së paluajtshme për zhvillim të qëndrueshëm ekonomik, vitin e vlerës së pronës si pasojë e shfrytëzimit si dhe përmbushjes së interesit të përgjithshëm. Dhënia e shfrytëzimit dhe këmbimit të pronës komunale do të ketë për qëllim zhvillimin e qëndrueshëm lokal, duke përfshirë komponentën ekonomike, sociale, kulturore dhe atë të përmbrojtjes së mjedisit. Koncept dokumenti është hartuar duke respektuar parimet dhe rregullat e përcaktuara me rregulloren e qeverisë, rregullat për hartimin e koncept dokumenteve strategjike dhe aktet tjera në ligjore për hartimin e legjislacionit sekondar. Andaj rekomandoj qeverisë miratimin e vendimit për koncept dokumentin për plotësimin dhe ndryshimin e ligjit nr. 06 L092 për dhënien në shfrytëzim dhe këmbim të pronës së paluajtshme të komunës, nga sa vlerësohet se është me prioritet e lartë. Ju falenderoj. Faleminderit, do fjalën dikush për diskutim. Kush është për? Faleminderit, kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatojmë që miratohet. Tek pika 13 të ndryshme kemi dy çështje. E para është shqyrtimi projekt ligjit për shmimin e produkteve medicinale. Kam kënaqësinë që para jush do të kemi për miratim si qeveri këtë projekt ligj, një politikë të re e cila do të vendosë rregull në çmimet e produkteve mjekësore në tregun farmaceutik në Kosovë dhe do të kursej mjetet të shumta nga xhepat e qytetarëve tonë. Ky ligj ndërlidhet me prioritetin e qeverisë sonë për sigurimin e barnave të nevojshme dhe me kostot e përballueshme për qytetarët dhe institucionet e Republikës. Ai do të mbrojë qytetarët nga shpenzimet e larta për barna dhe produkte të tjera mjekësore me çmime të papërballueshme siç kanë qendër më tani. Nga çmimet më të shtrejta në rajon për shumë barna, me këtë ligj do të kemi ndërçmimet më të lira të barnave për qytetarët tonë. Miratimi gjithashtu do të ketë ndikim të drejtë për drejtë edhe në shëndetësinë publike. Për më shumë e ftoj ministrin e shëndetësisë zotëri Arben Vitin që ta marr fjalën. Faleminderit kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, ministra, zëvendës ministra. Faleminderit shumë, jam shumë edhe unë i lumtur që sot më në fund po e prezantojmë këtë projekt ligj për në qeveri. Vetëm për informacion, në gjithë Evropën vetëm dy shtete kanë qenë që nuk e kemi pas të rregulluar këtë çështje, Bielorusia dhe Kosova. Dhe si përfundim, pas dy dekadave, për herë të parë, Kosova po hiqet nga kjo listë. Projekt ligji që ne po propozojmë sot për miratim është një politikë e re dhe shumë mirë pritur në mbrojtjen e qytetarëve tanë. Kjo nismë regulon çmimet e produkteve medicinale për qarkullusit e licencuar farmaceutik me shumicë dhe pakicë, për farsusit e mbajtësve të autorizimit për marketing, mbajtësit e autorizimit për marketing dhe institucionet publike në Republikën e Kosovës. Projekt ligji ka për qëllim që kostoja e barnave në tregun farmaceutik të jetë përballueshme, të jetë krahasueshme me vendet e rajonit, bile dhe më lirë, dhe vendet e tjera referente, dhe çmimi i një bari do të jetë njësoj në çdo barnatore. Duke përcaktuar nivelizimin e çmimeve të barnave dhe përcaktimin e çmimeve maksimale për blerje nga institucionet publike, krijohet për herë të parë sistemi regulativ në
Republikën e Kosovës. Ky rregullim buron nga prioriteti i qeverisë së Republikës së Kosovës për sigurimin e barnave të nevojshme dhe efikase me kosto të përballueshme për qytetarët, por edhe për institucionet e Republikës së Kosovës. Miratimi i këtij projektligji konsiderohet me një ndikim të drejtpërdrejtë në shëndetësinë publike, duke ofruar çasje më të përballueshme të popullatës në barnat e nevojshme. Ky sistem rregullativ është parakush për themelimin e sistemit të rimbursimit të barnave. Po ashtu, në përmjet të ti, krijohet një infrastrukturë transparente dhe kost efektive për furnizimet institucioneve shëndetësore publike me produktet medicinale të nevojshme. Elementet kryesore të nismës që ne po propozojmë sot i regulojnë këto problematika. Lartësinë e marzhës për qarkullusit me shumicë dhe marzhat e përshkallëzuara për qarkullusit me pakicë, metodologjinë e përcaktimit të çmimeve, shtetet referente, kalkulimin e çmimit të produkteve medicinale, komisionin për përcaktimin e çmimeve, publikimin zyrtar të çmimeve, mbikëqyrjen, ankesën dhe sanksionet kundërvajtëse. Prandaj, duke pas parasysh rëndësinë e madhe të këtij ligji për qytetarët e Republikës së Kosovës, ju ftoj për miratim. Faleminderit. Faleminderit shumë ministër Vitia, pra tash do të kemi edhe ligjim për tavonin e çmimeve për borna që i bën ato të përballueshme për qytetarët. Ne me borna i përballojmë smundjet, por duhet edhe borna të jenë përballueshme për qytetarët, andaj faleminderit shumë. Për këtë projekt ligj, ka dikush diçka për të shtuar ose diskutuar? Po. Pra, unë po të falenderoj në emër të gjithë ministrave, sepse ata pa mikrofon kështu po thonë, atëherë kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet, edhe kemi pikën tjetër të këtë ndryshme shqyrtimi kërkesës për ndarje bugjetore për zbatimin e pikës 1.3 të vendimit të qeverisë numër 31/99 të datës 30/7/2022, lidhur me masën 3.6 në përshtetja e likuiditetit familjar të pakos rinjallës ekonomike, në linjë me premtimin ton për mbështetjen e qytetarëve për mes pakos për përballje me inflacion, Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve ka paraqitur kërkesën për ndarje buxhetore për të realizuar pagesët e subvencionimit për gjithë punëdhënësit në sektorin privat të cilët kanë rritur pagat e punëtorëve të tyre. Pas fjalës ministrit Murati dhe votimit përkatës, mbledhjen do ta përmbyll zëvendës kryeministrja Emilia Regjepi. Urdhëroni ministri Murati. Faleminderit të nderuar kryeministër, pra siç e theksuat edhe ju në hyrje, bëhet fjalë për një kërkesë që të aprovohet ndarja e mjeteve buxhetore në shumë prej 1.5 milion euro për zbatimin e pikës 1.3 të vendimit qeverisë të datës 30/7/2022, numër 31/99. Pra bëhet fjalë për masën mbështetëse për rritjen e pagave në sektorin privat, ku sipas komisionit vlerësues janë kualifikuar një numër biznesesh e në tërsi, pra kemi rreth 17.000 përfitues punonjës të sektorit privat, të cilët pra kanë përfituar rritjen e pagës dhe të cilën rritje të pagës pra qeveria ka subvencionuar përmes kësaj mase. Pra bëhet fjalë në tërsi prej rreth 1 milion euro shtesë çdo muaj rritje e pagave ose paga shtesë për sektorin privat dhe këtë mbështetje do të ofrojmë pra ashtu siç edhe ka qenë para parë në kuadër të masave për të pakos për përballje me inflacionin. Marë parasysh pra nevojen për përmbyllën e kësaj mase, si dhe rëndësinë e këtij vendimi, pra që ndikon drejt për drejt në rritjen e pagave në sektorin privat, ju ftoj që ta mbështesni këtë pikë të rendit ditës. Faleminderit. Faleminderit, ministër Murati. Nëse nuk ka dikush diçka për diskutuar, ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet dhe tash fjallin e ka zëvendës kryeministrja, zonja Emilia Regjepi. Zahvaljujem se uvaženi premijeru, ministri, uvažene ministarke, zamenice ministera, poštovani građani. S obzirom da je danas 8. mart, Međunarodni dan žena, dozvolite mi da se u nekoliko reći obratim svim našim građanima. Počev od prvog organizovanja žena davne 1909. godine u Sjedinjenim Američkim Državama,
Posle tragedije u fabrici gde su stradale preko 123 žene i devojčice, zatim održavanje prve ženevske konferencije u Kopenhagenu na čelu sa Klarom Cetkin, vođom ženskog radničkog pokreta zbog loših radnih uslova i niskih zarada, borba žena za svoja prava je bila duga i u mnogim zemljama, zavisno od društvenog uređenja tih država, jako mukotrpna i teška. Konačno su Ujedinjene nacije 1977. godine na Skupštini članice Ujedinjenih nacija proglasile 8. mart službenim praznikom za prava žena u čitavom svetu. Danas je dan kada se sećamo svih hrabrih žena koje su se borile za ravnopravnost polova, za pravo glasa, pravo na obrazovanje, rad, pravo na dostojanstven život. Međutim, naša borba i dalje traje, iako smo moramo da rešimo. Žene se i dalje suočavaju sa problemima kao što su diskriminacija na radnom mestu, manje plate za isti posao, manje zastupljenost u politici i upravljanju društvom, nasilje u porodici i seksualno uznemiravanje. U tom smislu pozivam vas da podržite borbu za ravnopravnost polova i da se pridružite naporima da se ove nejednakosti prevaziđu. Svako od nas može doprineti ovom procesu, bilo da je to kroz podizanje svesti o važnosti ravnopravnosti, pružanje podrške organizacijama koje se bore za prava žena ili lično postavljanje primjera kao jednakog i pravičnog tretmana prema svim osobama bez obzira na pol. Ovo je dan kada se slave ekonomska, politička i sva ostala dostignuća žena, dan kada se govori o ostvarivanju ravnopravnosti u svim segmentima društva. U ostvarivanju ženskih prava utkana je snaga svih žena sveta, nezavisno od rasnih, etničkih, kulturoloških ili političkih razlika. Tokom vremena u našem društvu ostvarene su velike promene u korist sve većih socijalnih, ekonomskih i političkih prava naših žena, ali još uvek imamo područja u kojima žene nisu dostigle status koji su mogle i trebale imati, posebno u menadžiranju i odlučivanju gde bi žene trebale da se izbore za svoje pozicije. Danas naša žena ima ravnopravno pravo glasa, ali nas je puno manje na mestima gde se odlučuje. Danas imamo zakonska rešenja o mnogim pitanjima društvenog života, ali u većini slučajeva su samo rešenja na deklarativnom nivou. Imamo zakone koji nam garantuju ravnopravnost, međutim i dalje ta implementacija nije adekvatna u praksi. Problemi nastaju porodičnim nasiljem, kada su žene najčešće žrtve i njihova zaštita još uvijek nije zadovoljavajuća, što nam daje pravo da često pozivamo nadležne organe na veću efikasnost u zaštiti žrtve, ali i veća edukacija o važnosti socijalizacije našeg društva. Poštovani građani Republike Kosova, postavlja se pitanje, trebamo li mi žene biti zadovoljne dosadašnjim dostignućima u našem društvu, u našoj državi? Moje mišljenje je da. Ali ne trebamo nikako odustati od naše borbe u ostvarivanju potpune ravnopravnosti u svim slojevima društva. Vlada Republike Kosova zaslužuje pohvalu za snažan angažman za zaštitu prava žena. Svakodnevno se borimo protiv nasilja nad ženama, poboljšanju ekonomskog položaja žena, promovišemo ravnopravnost polova, podržavamo žene preduzetnice kao i osnažujemo mlade žene za liderstvo. Vlada Kosova je posvećena unapređenju prava žena i ravnopravnosti polova za bolje i pravednije društvo u celini. Republika Kosovo je pravi primjer u regionu o učešću žena na jako bitnim funkcijama naše države, počev od naše predsjednice Republike Kosova, zamenice premijera, ministarke, te možemo biti jako pozitivan primjer drugim razvijenim demokratskim zemljama. Poštovane građanke, na tom putu mi, žene, moramo biti spremne i edukovane da se uspešno nosimo sa društvenim potrebama i svim problemima. Moramo biti spremne da čuvamo naše porodice, naše potomstvo, što je dodatni teret sa kojima se nosimo kroz život tokom istorije. Na kraju, želim da se zahvalim svim našim ženama koje su doprinele našem društvu na tako mnogo načina. Zahvaljujući vašem radu, trudu, angažovanju, mi danas imamo mnogo više mogućnosti i prava nego što smo imali pre samo nekoliko decenija.
Ali naša borba još uvek nije gotova. Mi moramo nastaviti da se borimo za prava i ravnopravno žena u našem društvu i u celom svetu. Samo zajedno i solidarno mi ćemo uspeti da postignemo istinsku ravnopravnost za sve naše žene. Sretan 8. mart, Međunarodni praznik žena, u Rime tet marsi, dita ndër komtare e grues, ju falimderit shumë edhe shihemi në mledje e arshëm në qeveris e Kosovës.